Така да и од денеска јас ќе морам како другите што веќе не постојат во Конфедерацијата и независниот синдикат на шумската полиција. Завршена приказка. Sindikata e pavarur e policisë pyjore nuk është më pjesë e Konfederatës së Organizatave Sindikale të Maqedonisë. Fajin për këtë hedhin te Ministria e Bujqësisë, për të cilën thonë se e ka sjell punën që Sindikata e Policisë pyjore të largohet nga Konfederata. Не знаеме како излезе. Начинот на неговото излегување е нетранспарентно, незаконито и ние не може го водиме во рамките на Конфедерацијата. Не може тој синдикат да излегува пред луѓето јавно и да каже дека е членка во Конфедерацијата, да ги користи се уште амблемите на Конфедерацијата. TDF tha se punonjësve u është rritur kuota e antarësimit në sindikatën e policisë pyjore dhe nuk kanë mundësi të çregjistrohen. Sipas tij, antarët e kësaj sindikate sektoriale nuk janë të kënaqur me udhëheqësinë e re dhe po mbahen peng. Edhe polici pyjor Ferdi Aliu shpreh se ka ndërzuar kërkesë për çregjistrim nga sindikata, por deri tani nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Ние како шумска полиција, ние ни не знаевме дека се качи чланарината. Зашто ова се прави вака, а зборат бандити ова она. Потхитно треба да се зема мерки министерот за ова работа и за сите компетенците од шумска полиција. Aliu kërkoi që Ministri i Bujqësisë urgjent të merr masa për këtë çështje dhe që policia pyjore të kthehet te KOSM. Pyetëm ministrin për këtë çështje, por përgjigje nuk morëm.